Në emër të integrimit evropian të vendit, kryeministri Berisha i ka kërkuar indirekt opozitës të bëjë gjithçka për ta çuar përpara këtë proces. Kreu i ekzekutivit është mjaftuar me këtë pohim pa hequr dorë nga fakti se në vend duhet të zbatohet ligji për të gjithë dhe në mënyrë të barabartë. Një deklaratë kjo në të njëjtën ditë kur Basha u shpall zyrtarisht fitues e kur u konstitua Këshilli Bashkiak nga Kolegji Zgjedhor. Ky proces lirit tuaja, zhvillimi vendit, ka një kusht, mbi të gjitha kushtet, dhe ky kusht është zbatimi ligjit. Ky kusht është të gjithë në të ligjin, të gjithë barabartë para ligjit. Por ajo ku kryeministri ishte i drejtë për drejtë ishte refuzimi kategorik për ndryshimet në kushtetutë. Atyre që bërtasin të ndryshojnë kushtetutën, sa e ulviz Karrigja, atyre do të them këtu sot në emër tuaj, se ky vend ka nevojë të zbatoj kushtetutën, të zbatoj ligjet. Këto deklarata kryeministri Berisha i bëri nga Baldushku, ku ndër të tjera pohoi se vendi këtë vit do të pësojë një bum të madh turistik për shkak të numrit të lartë të turistëve që do ta vizitojnë. Për këtë një rol sipas tij luan fakti se Shqipëria nuk është në krizë ekonomike dhe se investimet specifikisht në infrastrukturë janë rritur.